It's a particular pleasure to be Është here. kënaqësi e posaçme që Gjendem gjendem këtu, sepse këto janë tre komisione, nëse se kuptoj mirë, të cilat janë të lidhura pasgjithshmërisht me thelbin, me bërthamën e asaj çka ky raport përpiqet të shpreh qartë. Doja gjithashtu të prezantoja kolegët e mi nga delegacionin, Monika Belajte, drejtuese e seksionit politik, dhe Mario Mariani, drejtuesi operacioneve. E gjithashtu ata janë këtu të pranishëm që t'ju përgjigjen të gjitha pyetjeve të hollësishme që ju mund të keni më vonë. Raportet e mëparshme të progresit, tashmë raportet për vendim, janë një dokument i cili kqyr trajektoren e progresit, pra se si ka lëvizur ky progres, në qoftë se vendet kanë ecur përpara, janë në vend apo janë kthyer mbrapa. Pra, kjo natyrisht përqendrohet në kapitujt më të rëndësishëm të akive për Shqipërinë. Për një sër vitesh, fokusi ynë më i madh ka qenë në kuadrin e 5 rekomandimeve kryesore, por këtë do ta diskutojmë pak sa më vonë. Raporti i progresit apo raporti për vendin për Shqipërinë në thelb shpreh opinionin e shërbimeve të Komisionit që Shqipëria ka arritur në atë fazë që e bën në gjendje që të çelë bisedimet për antarësim. Kjo nënkupton se Shqipëria ka arritur në një fazë ku kanë qenë vendet e tjera në momentin që kanë marrë këtë rekomandim pozitiv, e kur ata kanë nisur apo kanë hedhur hapin e mëtejshëm sa i takon antarësimit. Natyrisht, dhe më duhet ta përsëris këtë çdo herë, me kuptimin që të gjitha përpjekjet për reforma të ruhen të tilla e të thellohen, komisioni, pra shërbimet e komisionit, nga kënd vështrimi i tyre hapën dritën e gjelbër për fazën e mëtejshme që do të jetë shumë herë më kërkuese kur bëhet fjalë për thellësinë dhe për shpejtësinë e ndryshimit. Komisioni mendon se Shqipëria është gati dhe do të shohim se ç'do të mendojnë shtetet anëtare gjatë takimit të Këshillit në qershor. Shumë shkurt, e metodologjia e raportit është e njëjtë për të gjitha vendet që janë në këtë proces. Ajo mbulon periudhën nga nëntori 2016 dhe shkurti 2018 është parecuria gjatë këtyre muajve, dhe në këtë rast përfshin të dyja qeverit, le të themi, apo dyja mandate qeverisë. Këto informacione të raportit vijnë nga 10 raportime të ndryshme, vijnë nga të gjitha shërbimet e komisionit, por po kështu edhe nga shtetet anëtare, vijnë nga shoqatat e biznesit, vijnë nga organizatat ndërkombëtare, vijnë nga shoqëria civile. Në fund, dhe kjo është ajo çka po prisnim përpara se sa të kishim konferencën e shtypit në EU House, pra raporti duhet të miratohet nga gjithë kolegjit, do të thotë gjithë pjesëtarët e komisionit dhe presidenti, pra duhet të marrë një vendim një zëri. Dhe kjo është ajo që farë ndodhi këtë vit për Shqipërinë, kur u hapë drita e gjelbër për fazën tjetër. Raporti e shikon vendin nga dy kënd përshtrime. I pari është ecuria në raport me veten, që do të thotë se si po përparon e vendi në një periudhë të caktuar. Këtu Shqipëria ka pasur disa progmaturi të mirë dhe një lloj ecurie, pra në disa fusha ecuria është e mirë, në disa të tjera ndisi. Pra, kjo e vendos në kontekst dhe Shqipërinë sa i takon përgjegjësive për të përmbushur kërkesat e antarësimit. Për ta bërë të thjeshtë, ky është objektivi dhe përpiqet të shoh se ku qëndron vendi, në që pozitë është vendi në raport me objektivin përfundimtar që është antarësimi me drejtat plota në Bashkimin Evropian. Pra, a i përpiqet që të vlerësoj se sa punë i mbetet vendit për të bërë në raport me arritjen e standardeve përfundimtare. Nga ana politike, i qem të privilegjuar dhe që qatë dy javëve të fundit të kishëm dy vizita mjaft
të rëndësishme, kështu që i morët drejt për drejt mesazhet politike. Qoftë presidenti i Tusk, si edhe zëvendës presidenti i komisionit Mogherini javën e kaluar, thanë të dy se kjo jo vetëm është kohë historike, por është ndryshim historik për vendin. Dhe një mundësi jashtëmase e mirë për modernizimin përfundimtar të shoqërisë dhe të institucioneve. Kjo është një punë e brezash, është ambicie e një brezi dhe do të mbetet e tillë. Të gjitha hapat e mëtejshme do të kërkojnë edhe më tepër konsensus dhe do t'ju kërkoja ju vetëm konsensus me fjalë apo konsensus retorik, por edhe konsensus në veprime dhe në punën e përbashkët drejt progresit. Njohurit, kapacitetet, aftësit janë shumë të rëndësishme për këtë proces, por ajo çka është edhe më me rëndësi është vullneti politik. Kjo është thelbësore, sidomos për reformat më të vështira, që pa vullnet politik ka mënyrë se si vendi të mund. Kishim që ta kaloj pak shkurtimisht raportin, duke qenë se është diskutuar shumë deri tani, duke qenë se raporti është dhe i gjatë e mjaft teknik dhe e di që dhe kolegët e mi kanë diskutuar me grupe të ndryshme interesi, kështu që do të përpiqem që t'ju kaloj pak a shumë ato gjëra që mendoj janë më të rëndësishme. Së pari, në hyrjen e raportit është shumë mirë të shohim që Shqipëria është parë si model në rajon për një sër gjërash. Së pari është njohja nga ana e Komisionit për procesin vazhdim të rivlerësimit të gjyqtarëve e prokurorëve. Së dyti është parë lëvizje kur bëhet fjalë për operacionet në shkallë të gjerë të zbatimit të ligjit, sa u takon sekuestrimeve të llojeve të ndryshme të drogave. Më pas, e treta, është diçka që ka ndodhur vitin e kaluar dhe është e dukshme që polarizimi politik mund të tejkalohet kur ka një moment kritik që kërkon përgjegjësinë maksimale nga pjesa politike. Marrëveshja e 17 majit është theksuar si diçka e cila mund të jetë model për disa vende të tjera në rajon që kanë probleme në parlamentet e tyre. E katërta është përparimi mjaft i mirë i bisedimeve dypalshme me Greqinë. Ky është një zhvillim fantastik dhe kur presidenti Juncker ishte këtu, ishte mjaft i lumtur që dëgjoj se ka pasur progres. Është një sinjal shumë rëndësishëm për të gjitha vendet në rajon, sidomos ata që kanë mjaft çështje të hapura dypalshe. Raporti sigurisht thekson bashkëpunimin mjaft të mirë midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për sfidat e përbashkëta të sigurisë, por do t'i kthehem kësaj pak sa më vonë. Do të flas tashmë për progresin në 5 rekomandimet kryesore, por do të përpiqem të përqendrohem jo tek përparimi i bërë, por tek sfidat. Sepse mund të flas për progresin në gjysmë fjalie, por do të flas për sfidat në dy fjali, sepse mendoj për ato mesazhe të cilat duhet të përftohen nga raporti, e këto mesazhe janë që nuk ka vend për vetë kënaqësi për vendin, për administratën, në gjithkënd që është pjesë e procesit. Ata duhet të përqendrohen tek fakti se si mund të punojnë më shumë dhe të kenë më shumë sukses në të ardhmen. Reforma në drejtësi. Në përgjithësi, Komisioni pranon se Shqipëria ka ecur në mënyrë të konsiderueshme në zbatimin e reformës në drejtësi. Më duhet t'ju them se një numër vendesh në rajon po e shohin këtë model, po e shqyrtojnë atë dhe duan që të bëjnë në thelb të njëjtën gjë.
Po kështu edhe shumë vende në Evropën Lindore kanë një sër pyetjesh, pra do të shohim në qoftë se Shqipëria do të shërbejë si model për reformën e drejtësisë, do të shohim si do të shkojë kjo. Megjithatë, është thelbësore që ky proces reforme të jetë me një ritëm shumë të qëndrueshëm. Është shumë e rëndësishme që të kemi përparime në veting, që institucionet e pavarura gjyqësore të ngrihen sa më shpejt që të jetë e mundur, dhe sigurisht të kemi të gjitha elementet e nevojshme për një zbatim të shpejt të kuadrit për reformën në drejtësi. E dyta, lufta kundër korrupsionit. Komisioni pranon se ka patur përparim të mirë kur bëhet fjalë për përmirësimin e kuadrit ligjor. Unë do të përmend disa ligje, ndryshimet në kodin e procedurës penale, ligji për deklarimin dhe kontrollin e pasurive, ligji kundër apo antimafia, ligji për financimin e partive politike, e po kështu edhe ngritja e SPAK-ut, besojmë që do të sjellë kapacitete në rritje për vendin për të luftuar korrupsionin. Ka pasur një historik solid kur bëhet fjalë për hetimet dhe dënimet e zyrtarëve të niveleve të ulta dhe të mesme, por për fat të keq, ky historik që ka të bëjë me zyrtarët e niveleve të larta është mjaft i pakët dhe është e nevojshme që këtu të kemi progres serios. Lufta kundër krimit të organizuar, shumë sfida për Ballkanin Perëndimor si rajon. Ballkani Perëndimor, për fat të keq, mbetet një itinerar i rëndësishëm hyrës për trafikimin e gjitha mallrave të paligjshme. Për Shqipërinë, komisioni ka vlerësuar rezultate të prekshme në luftën kundër kultivimit e trafikimin e kanabisit në 2017, por pret me padurim se cilat do të jenë rezultatet e 2018, pasi mendoj se rasti i Lazarati nga ka mësuar të gjithve që nuk është thjesht një sukses apo një vit i mirë. Ajo çfarë është thelbësore këtu është qëndrueshmëria dhe fitoria e plotë kundër kësaj. Kur bëhet fjalë për shifrat, numri i referimeve është rritur, por për fat të keq, pra numri i raportimeve, për fat të keq, numri i ndjekjes penale dhe numri i dënimeve mbetet mjaft i ulët, dhe kjo është diçka e cila duhet të përforcohet. Në momentin, cikli do të mbyllet në momentin që kemi SPAK-un aty dhe SPAK-u, një pjesë e gjyqësorit, të jetë rivlerësuar, por komisioni do të shohë me mjaft kujdes një historik mjaft solid dhe proaktiv ndjekje penale dhe dënimesh, dhe kjo do të kërkoj, do të thoja, një përpjekje shumë të strukturuar dhe konsistente në të ardhme. Kur bëhet fjalë për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, komisioni ka parë që janë ndërmarrë disa hapa të rëndësishme për të përmirësuar kuadrin ligjor për mbrojtjen e pakicave. Legjislacioni dytësor është ende në pritje e në proces përgatitjeje, pra nuk mund të themi se puna është bërë, ka ende punë për të bërë. Ka pasur progres kur bëhet fjalë për kuadrin ligjor që ka të bëjë me mbrojtjen e fëmijëve dhe të drejtën për të miturit, por ka një dosje shumë të rëndësishme e kryesore që do të duhet ta trajtojmë me shumë seriozitet, dhe kjo është çështja e të drejtave të njeriut. Drejtave të pronësisë. Drejta e pronësisë është drejtë themelore e njeriut, diçka tek e cila komisioni do të këmbgulë që të ketë një zgjidhje të rësore për të gjitha ato padrejtësi që u janë bërë njerëzve kur bëhet fjalë për shkeljen e së drejtës së tyre themelore të pronësisë. Kur bëhet fjalë për administratën publike,
ka pasur progres, ashtu siç është planuar edhe nga Komisioni, sa i takon ofrimit të shërbimeve publike, trajnimit, të disa procedurave të rekrutimit e transparencës së tyre, por Komisioni është gjysmë i lumtur, po ta themi kështu, sepse rekomandimet e nxjera më parë janë vetëm gjysmë të trajtuara, duhet bërë shumë për të përmirësuar llogaridhënien dhe cilësinë e administratës dhe për të shkuar, le të themi, në minimum politizimit dhe përdorim të administratës, por ashtu mos kemi përdorim të administratës. Në fakt, këto janë këndvështrimet e komisionit kur bëhet fjalë për 5 rekomandime, ndërkohë që kur vjen fjala për kriteret politike, Komisioni vëren që polarizime të forta politike kanë qenë karakteristike në gjatë periudhës raportimit kur bëhet fjalë për parlamentin. Dhe kjo është diçka që ndoshta do të flisni më shumë për rolin e parlamentit. Për komisionin e vlerësimi i zgjedhjeve në 2017-ën është se u mbajtën në mënyrë të rregullt, kishte fushata më pak agresive për përfat të keq, pati mjaft sfida të cilat do të thoja mbeten nga mbeten të tilla edhe nga raportet e tjera cilat duhet të zgjidhen. Komisioni vlerëson rolin e parlamentit për emisjen dhe ndryshimin e propozimeve ligjore, gjithashtu edhe konsultimi në komisionet parlamentare është rritur dhe kjo është diçka shumë e mirë. Megjithatë, komunikimi, kanalet e komunikimit midis qytetarëve dhe parlamenti duhet të forcohen dhe do t'ju kërkoja që pasyrje sime të shkurtër apo të gjatë tani antarët e parlamenti pra dhe kolegët tanë të shoqërisë civile të kenë mundësi të flasin sepse kjo është e rëndësishme. Duhen më shumë përpjekje për të arritur mikqyrje më efektive dhe ajo çfarë e mendojmë e ku duam të ndihmojmë është që kapaciteti i përgjithshëm i parlamentit për të monitoruar zbatimin e legjislacionit dhe në përputhje me akit mbetet i kufizuar dhe duhet të rritet. Kjo është shumë shumë e rëndësishme nëse Shqipëria hyn në fazën tjetër sepse puna juaj dhe roli juaj do të jetë shumë herë më kërkues në një farë mënyre. Do të jeni më të zënë dhe do të duhet që të shohim të gjithë se bashkë ose si mund të rritim kapacitetet e këti institucioni që të përmbush detyrimet edhe ta kushtetuese edhe në kuadrë të këti procesi. Edhe njëherë, Komisioni shprehet se përpjekje thelbësore të konsiderueshme nevojiten për të siguruar një konsultim efektiv e kuptim plot me shoqërinë civile si pjesë e një dialogu përfshirës politikash dhe po kështu këtu ne do të bëjmë mjaft përpjekje për të ndihmuar në rritjen e kapaciteteve të shoqërisë civile sa i takon të kuptuarit të politikave edhe të qenit në gjendje për të avokatuar për zgjidhjet më të mira për Shqipërinë kur vjen fjala për të gjitha ato politika që janë të rëndësishme për procesin e integrimit. Do të vazhdoj me dy zëra ku Shqipëria është një partner mjaft besnik e i respektuar. E dëgjuat besoj presidentin Tusk dje, shpresoj njëri është marrëdhëniet rajonale dhe tjetra është politika e sigurisë dhe mbrojtjes. Kur bëhet fjala për marrëdhëniet rajonale, Komisioni pranon se Shqipëria ka një rol thelbësor e unik në stabilitetin e rajonit. Shqipëria ka vazhduar të marrë pjesë në mënyrë aktive në të gjitha nismat rajonale. Ajo zbatoni qasim mjaft
le të themi proaktive në raport me çështjet e sidomos edhe në kuadrin e procesit Berlinit. Jemi mjaft të lumtur që një nga kolegët tuaj, zonja Bregu, do të jetë drejtuese e Këshillit Bashkëpunimit. Është diçka mjaft e mirë për Shqipërinë dhe do të ndihmojë të nxitë më tej bashkëpunimin rajonal edhe në emër të Shqipërisë. Çfarë është theksuar, e përmenda edhe në fillim, janë të gjitha përpjekjet për të trajtuar çështjet e dypalshme, përzgjidhur çështjet e dypalshme me Greqinë, dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse tregon pjekurinë e një vendi, tregon edhe faktin që çështjet dypalshme zgjidhen drejt për drejt me partnerët përkatës dhe presim që shumë shpejt të kemi rezultate shumë të mira. Shqipëria lavdërohet po kështu për thellimin e bashkëpunimit dypalësh me vende të tjera të rajonit, konkretisht nëpërmjet mbledhjeve të përbashkëta, por edhe nëpërmjet shumë shkëmbimeve me vende të tjera të në fqinje. Kur bëhet fjala për politikën e sigurisë dhe të mbrojtjes, ky është një kapitull me rëndësi unike. Është një kapitull që tregon se kush jeni në kuptimin e identitetit, sa u takon e vlerave të cilat zbaton ky vend, edhe jemi shumë të kënaqur kur vim tek pika ku përsërisim edhe një herë që Shqipëria është një partner i mirëfillt, mjaft besnik e shumë i besueshëm kur vjen fjala për çështjet e politikës së jashtme të sigurisë. Këtu ka një harmonizim 100%, por nuk është vetëm kjo. Gjithashtu edhe flas në kuptimin që nuk ka dasi se si i shohim këto procese, se si planifikojmë këto procese dhe se si veprojmë në kuadrin e këtyre proceseve së bashku. Komisioni po kështu mirëpret praninë e vendit në një sër misionesh të NATO-s. Ka elemente progresi kur bëhet fjala për zbatimin e planëve primit për shkatrimin e armëve të vogla, lufta kundër terrorizmit, edhe këtu Shqipëria po ecën mjaft mirë, ka një kuadër mjaft të gjithanshëm e ligjor për të luftuar dhe parandaluar financimin e terrorizmit, ka një bashkëpunim të mirë ndërkombëtar, mbetet edhe mbetet një farë pune për të bërë kur bëhet fjalë në nivelin komunitar, duke përfshirë shoqërinë civile dhe komunitetet, por sido që të jetë, kemi një partner të mirëfillt. Kur bëhet fjalë për kontrollin e integruar të kufive, po vijojmë dhe aty dhe po bëjmë mjaft përpjekje për ta ndihmuar Shqipërinë që ta bëjë këtë siç duhet. Sa u takon kritereve ekonomike, nuk do të hyjë në holësi, mund të shihni vetë që komisioni vëren se treguesit ekonomik janë të mirë, por thekson se Shqipëria duhet të vijoj me konsolidime fiskal, duhet të reduktoj ekonomin informale dhe të siguroj funksionim efektiv, transparent të sistemit të prokurimit publik. Kjo më sjell në fund të këtij prezantimi shumë të shkurtër të raportit, një raport prej më pak se 107 faqesh, me disa prej gjërave pra që ne mendojmë ku duhet të ketë fokus më të madh. Kur bëhet fjalë për dy elementet kryesore që përmenda fillim takimit, progresi i vendit në raport me veten, një e treta e progresit ishte e mirë, dy të tretat një lloj, pra disi progres, por nuk ka qëndrim në vend dhe kthim mbrapa, çka është shumë e rëndësishme dhe do të thoja është e krahasueshme, apo në shumë raste është edhe shumë më mirë se sa vendet e tjera të rajonit. Kur bëhet fjalë për aftësinë e Shqipërisë për të marrë përsi për përgjegjësitë e antarësimeve, Shqipëria nuk po e bën këtë. Edhe tani, sepse është krah për krah
me vendet që janë në proces. Si që thash, jam e hapur për pyetje, kolegët i kam të pranishëm, kështu që